Ka Milajm Zekën i cili ka inicu këtë çështje. Milajm, përshëndetje. Përshëndetje Arman. Keni inicu çështjen e Komisionit Parlamentar për hetimin e Telekomit të Kosovës apo çështjeve që kanë të bëjnë me Telekomin e Kosovës. Çfarë ndodhi, cili ishte fati i Telekomit dhe cili ishte fati i të gjeturave në atë komision? Tani me përjashtim të Ardionit si analist, të gjithë personat, më falë, apo dëgjohen? Po, thash Armendit, se ma përmende Ardian. Më falë, me përjashtim të Armend Mujes, si analist, gjithë paneli tjetër janë fajtor direkt, ndërso ky këshilltari i ministrës është fajtori fundit për shkatrimin edhe falimentimin e Post-Telekomit Kosovës. Tash do të jap arsyetimin pse. E para, unë nuk kam dëgju kur njëtën time që një kontrat, si që tha këshiltari, lidhet me qështje morale të një shoqërie. Dhe më thonë, këte kam pos në përdur qindra e qindra kontrata dhe nuk kam po që shkru në dikun se qështja moralit një shoqërie duhet jetë njeri prej argumenteve se si të respektuat një kontrat ose të hullet poshtë. Si do qovë dëshiroj të thamë diçka, mas pori po e filloj me devizjen vetë vendosje. Të gjitha partit politike në bosë gjeturave tona si Komision Parlamentar kanë morë pjesë në shkatrimin e valës dhe Post-Telekomit Kosovës. Ka qenë një deputet i levizjes vetë vendosje i cili ka morë 4.3 milion donacione nga Post-Telekomit Kosovës. Por kanë një ka folë, Milem? Jam të folë për Fisnik Ismailin, i cili ka qenë deputet i levizjes vetë vendosje dhe po ashtu deputet të levizjes vetë vendosje në të kaluarën kanë punësu të afërmit e tyre në Post-Telekomin e Kosovës. Vala dhe posta kanë qenë tamam si kur ato arat e dërgjaves të ne që ka hyjt gjdo kush, ka vjedh gjdo kush dhe ka shkatru gjdo kush. Tani, unë e pa folë për Agron Mustafën, i cili është njeri prej drejtarve, do me thonë, ma shkatrimtar, po është në vazhdimësi, sepse kjo çështja e Zoom Mobile-it ka fillu me e tror Rustemin, e pastaj kam baru me Agronin e me tjerë. Po në hatrimin matë madhe kam të sindikatat e Post-Telekomit Kosovës. Pse e kam një hatrim tjilë? Këta asniherë nuk jënë qunë protesta, me protestu, për shambull, kur jënë lidhë marveshje shumë matrona e shumë matzeza në dam të valës dhe të Post-Telekomit, si me Macedoninë e me vendet tjera, por në fund t'ju karonë mendë që... Për cila marveshje e t'u i referu? Ka plot marveshje, e din lami mund me i përmen ato marveshjet, mund me i përmen hajnit sim të sim, mund me i përmen donacionet që kanë morë mbi 40 portale inexistente, që s'kanë egzistu fare, kanë morë donacione, dhe lami e din fort mirë se që lëmshëm është shkatru edhe rjeti internetit, edhe kabloviki televiziv, sindikatat nuk kanë protestu kur është largur nga puna drejtoresha që ka qenë për burime njerëzore Shqipe Jashari, Vojza e Adem Jasharit. Këta nuk kanë bërë protesta. Nëse më lehen, s'kom qare pa inkuadru këtu. Unë e kom respekt, nga zakonisht për ty, me lë për të thomë kështu sa ashtu, kërpim kafe, cire, qërë sindikata më se bë fajtuar, sepse e sindikata kërë është nënshku kontrata me Zoom Mobile, nëse më lejon i ki në parlament dhe ti ke pas ato nënshkrime në atë ku, si komision, sindikata ka bo një peticion, e para. E dyta, të kshalut, qështja politizimit, më se bojmë këtu sepse unë nuk dalë me mbrojt personat të caktum dhe drejtura dhe asë borde që avansuan dhe shkarkuan. E treta mil, ti e din, dhe unë për që dit nga mu që për më akuzan, sepse ti ke qenë një për atyne që në vazhdimësi mu më ke thonë që mësë me bakon ju, nuk ishi marrë në kisë gjendje ku jemi kështu. Mësë në akuzat se të gjo, s'kena mujtë gjysën e letrave, ja gjysën, pas 90% të letrave dhe donacioneve e kontratat që e mbo si kompone dhe as ti që e konë në komision, bëva ki gjysën si ke pasë të kam shef. Edhe këto e dhele kena diskutu. Olam,
Sonte, ne thjesht po tjerim lesh, sepse Kosova nuk ka prokuror, Kosova nuk ka zyre branda policis. Prit. Kosova nuk ka polic që merren me krime ekonomike. Unë i kam 1 milion fakte, ti ke 1 milion fakte, që çdo drejtar të fillu peja Gron Mustafes, e deri te i fundit, ka 20 vite burg shkojnë për keq përdorimet milionshe që i kanë bën val edhe në Post Telekom të Kosovës. A Gron Mustafa, brenda një dite, ka paraqit fakturim për udhëtimin 33 shtetet botës dhe ka marrë honorar 53.000 euro. Po kjo është vetëm njëri prej skandalëve. Skandali tjetër, Etrur Rustemi e ka bo falsifikimin e certifikatës të biznesit me Dardanetin edhe Dardafonin, ti e din këtë punë. Shkojnë atë Arkepi, po ashtu personat përgjegjës, binë në burg edhe në Arkep. Bordi i Post Telekomit Kosovës ka ndonë nga 12.000 euro për qonta, ka ndonë qindra mira euro vetës, i ka dhonë pare për me bo gjoja kurset anglishtes në Amerikë. Pra ndaj po thamë bibozën e kësoj, ju vetëm sindikata, po edhe une jam fajtor, edhe gjdo punëtori postës jam fajtor, edhe gjdo qytetar është fajtor, që kur u shkatru pasuria ndërmorrive publike, nuk ka reagu kërkush. Tash po këthejmë të Zymo Bojli. Me post prokuror, hajde po folëm njërë hipotetike, Zymo Bojli pja merë postës me shumë të drejtë 26 milion nga gjykota arbitrajit. Me post prokuror në Kosovë, për shkak të mos pagesav, për shkak të mos lejimit të auditimit të brendshëm, për shkak të vonesav që nuk i ka pagu detyrimet Zymo Bojli ndaj valjes, ishte dënu 150-200 milion euro. Po Kosova është salamadi, Kosova është vend i burdushit, në Kosovë nuk ka policë që merren me krime ekonomike të nivelit lartë, atje dënuan njerëzit pse i vjedhin 250 gram djatë. Dhe njerëzit më të korruptuar në Kosovë janë një pjesë e prokurorëve dhe 80% e akuzuesve në zyrën për krime ekonomike. Getoari na ka qëllu më i sjellshëm se sa që bëjmë ne zhurm këtu dhe po e kërkon fjalën me të kundër argumentu. Getoari shkret tash ti pafajshëm, a vritet pafajësia tash mos se kom rrok në penall ai let fol na isan, por ne fola për krahun e tij politik. Si fol Getoari, ja kthej edhe në replik për turnale. Jo, lëvizja vetëvendosje është e gatshme me u sakrifiku për interesin publik, softe edhe me pranu fajin nëse dim që e shpëton Telekomin. Merr mirë që ata ish aktivistat lëvizjes që i përmende nuk jënë ma në mesin tonë. Po kanë qenë i doshur, në mesin e ju i kanë qenë. Kanë qenë tash, edhe na që në kemi mashtru, ashtu që është mashtru vazhdimisht Telekomi, e besoj edhe kryeshefi në raport me Zymo Bojlin, edhe prandaj kemi arë me një pikë, pu nuk duhet ma me liju mashtrimin. Ju thatë shumë të vërteta për hajnit. O Getoar, unë jam dakord me ty, po jam i vetë dëgjot. Jam i vetëmi deputet që i kam ngrit këto probleme në foltore në kuvendit Republikës Kosovës. E ndëgjëm, si parti politike, thash, kanë gjithahise, po shkatrimin e Post Telekomit Kosovës dhe komplet në dërmorri u publike në Kosovë e ka bon për dëkëja me lë dëkën. E, shumë mirë po fletë këtu. To e dinë gjithë dëkush. Unë po du me kalu të ligji se ti përmende shumë fakte transishme, mendoj, për keqpërdorimet që i mbën brenda ndërmarrjes, edhe për ndikime politike. Muj mos mu pajtu me doqëndrime lëvizjes vetëvendosje, sepse na jemi përkushtu me mbrojt interesin publik, por po du, unë po du me fol për... Lëvizje vetëvendosje pajtohet me Milaim Zekën. Lajmë përbën. Jo, në fakte nuk muj me muhu. Edhe të unis prej fakte dhe unë du me të plëcu të ligji. Getoari po pajtohet me mu, por në kam prit që Albin Kurti, kur ka orë në fuqi, nuk i shkarkon borde, po i qonë burg, i qonë prokurori, edhe ish drejtorat, abgutën. Edhe aty po i përdori fjallët e tua, the që nuk ka prokuror të gudzim shumë ose denjë me kry këtë punë. Këtu është problemi. Por, po të plëtsoj saj përket ligjit me që the që nuk e dëgju që mundin me ofirë për pavleshmërin e kontratës. Ju keni qenë punëtori Telekomit. Qa ki buti për kundër padin që e ka bo
Z Mobile në apel, po, në arbitraj. Unë s'kom qenë punëtor as 3-4 muaj drejtën me thangë, kom qenë këshiltari jashtëm, mirë po, mendoj kom dimu shumë rrët kontratave komerciale dhe aty kom fillu me u familiarizu me këtë problem. Tek Z Mobile, po, a ke bërë diçka ti, personalisht? Ne kam dhënë maksimumin e mundshëm, edhe pse aty ka qenë e parapar me punu me orar pjesëshëm, shpesh ka ndodhë që kam kalu edhe net pa gjumë për me ndihmu mbrojtjen, kam hartu disa kontrata komerciale në njërë që me mbrojt interesin e telekomit, ka qenë punë e menajmentit, pastaja i ka përdor ato apo jo. Por, unë po lidhëm të ligji. Getari nuk ka mujt me bo ma shumë, se sa ka orë në fuqi vetëvendosja, jënë lidhë bashkë me oligarket. Për jo, shambu, jo, jo, tash... Më falë, na e dim publikisht... Atë flasim pak për litë, se në do fakte shumë mira na i dhe milejmë, po flasim për ligjin. Unë kam hartu disa shablone kontrata, qoftë edhe për marketingun, që mu siguru që nuk paguon portale fiktive, qoftë edhe për ato shërbime me vlerë të shtumë. Po, keni pas në telekom portal që fiktiv, i rajshëm që jo që ka nuk kuptoj me fiktiv. Po, i rajshëm që fiktive, portali lojmeve, po ka lënë një vjetë dhe nuk poston ku gjoha merë 1500 euro për telekomit. Agron, ti e din, nësëm lejon, më falë getar, ligjën s'kom leni me shpjegu unë tash. Mos i lodh të leshikus me ligje se si ju intereson aja heq. O shumë e rëndësi, sepse morali shëshmis përmenet me ligjën. Deshta mi përgjigja gronit, agron, në kohën e qeverisë Tramush Haradinit, po edhe në kohërat e qeverive të mapërshme, jënë dhonë donacione për portale cilat fare nuk ekzistojnë, fare nuk janë të regjistruar. Këtë e din fort mirë, kena bisedu bashkë, e sidomos kjo ka vazhdu mas shumë të në kohën e qeverisë Haradinaj. Je për një fakt bre Milajm? Po jo, Milajm, na i në kohën edhe në debat tash një vetë u konë, këtu, po, saksisht. Edhe e kitë njëtën metodologi. Edhe, okej, unë të pranoj kështu që shjesë të jemi lejem, jeni legendarë dhe në regull jemi këtu. Mirë po, kure thu publikisht, Milajm, a balafacu në ti para prokurorisë, kure thu publikisht, që ka pas fiktive, të lutë në thujeni emër të një portali i cilis ka qenë i regjistruar, apo i cilis ka pas certifikat të biznesit. Klutna, po burë, kjo për mu është fiktive, e ke përnavë në herë, klutna, po, na jemi një gjendje tjetër sot, jo për individ, jenë gjona që jënë bisedu që dyja. Kështu për jafëton publikisht, milën e ti pajtuemi shumë këtu që nuk ka ku gjonë këtë vend, se sa njëri është dashë më shku në bërgë, aftëbusat që i lëshën komuna Prishtinës nuk ne kështë nëzonë me qudit e përgjëdhja. Exakt. Që jemi në një gjendje jashtë zakonisht të rohëm. Ja, për të lomin, Lam, a ka posë portale fiktive, fëllë drejtë. Unë i këm po, kër i ke qifti për para, së në s'ku mujtë me posë qasje. Bravo. Unë e lartën zemaj, këna bo publike. Ti e din që unë e marrë në komision, një këmë thonë qëre, që tu janë, që i di unë, po qka ka tjera lip në jësë, unë s'mu me imi siguru. O burë, unë prapë po thamë, mjera i vend që s'ko prokurorë. Jemi në një gjendje të rohë, në asome ditë, qka jënë të gjeturat dhe ku kam përfundu të gjeturat dere më tash? Të gjeturat të në i doshur janë që ne ju kemi drejtu prokuroris, pej prokuroris njeri gjallë nuk na ka kontaktu, dhe prokurorët tonë pjesa dërmuse, merën me gjonat ma banale, mund të... Qa përpi sindikate me lëktu, këtë ti si deputet, ju si grupë parlamentar nuk ju ka thirë prokuroria, e për merë parasysh sindikaten, në kena falë bëllë. Exakt. Qëtu është, nëse ju nuk keni morë parasysh si deputet... O lam, ty ta thash prej zemrës plasë... Jo, dhe une pajtuna se nështë ta në kemë fare ka falë. Edhe une jam përgjegjës, por... Dëgjëm, qeveria Kosovës nuk e taku as te, as Ermali, as Zoti Muja, as Agron Mustafa, që 20 vjetë në Kosovë, që një politikan ullë me dikanë dhe ka thonë, am të regonë qështë e kishën botë që të shtetë ose ma mirë. Këtu është bisedu që 20 vite ku i pidhom të ndera, so për qenë po i morën të nderavë, ka për ndërtoj më asfalt pa lidhje,
që shpesh katrojmë Telekomin e Kosovës, ore, a keni ju parasysh se qëllimisht e kanë shkatru valen me forcu IPK-n? Edhe këto e dim sepse keni fakte, ju keni pas ballë si komision, po qysh jo, bre, unë besoj mel se sonte është, sonte është dosh, na krejt në këtë studio, me u pajtu qka me bo, sepse na jemi në debat këtu, dhe unë e i kam sonte 3500 punëtor të cilët, Janë pa punë, janë llogaritës që janë pa punë, ata s'kanë më mujtë në mërë paga. Ty po të përgjigjem s'ka me bo. Me pos prokuror Kosova e me mësirë mund dëshmitar. S'ka prokuror, apo thush që s'ka prokuror. Hajde që ka me bo, Milejim. Që ka me bo. 3.5 milion ja u pas kanë marë. Rruga s'ka, që ka me bo. Që ka me bo. Në qëfë se një prokuror e thirë pronarin e Zoom Mobile-it, edhe i thot që ne kemi fakte dhe argumente se për këte, ju s'keni leju auditem, nuk keni pagu faktura me regull, keni me pagu gjob, dhe e shea i pronori Zoom Mobile-it sa është të shku ka 200 milion që dënon gjykata e Kosovës, jo 26 milion, po 26 euro nuk ja prek post Telekomit Kosovës. Me gjene, kom thonë në media edhe Nisan, nëse të kujtohet, pronori Zoom Mobile-it i ka deklaru para komisionit vetëm 5 milion fitime. Exakt, exakt, exakt. Dhe janë bi 78 milion në ATK, 72 në ATK. Unë besoj që kjo nuk e pas as ti, as unë e qa me full, as komisioni pa adit është dosht prokuria me mund me person, edhe ATK ja. Qka me bo bunë me qajtore, me shkuna i qajtore me gjobit. Zë ka si rras prokuria as kërkush.